Parliamo italiano oggi, eh? Sì, sì. Basta l'inglese. Përshëndetje i nderuar zoti ambasador. Në fakt, tashmë Evropa është një realitet i përditshëm për miliona shqiptarë. Evropa është një mundësi për shqiptarët për të ndryshuar jetën në çdo aspekt, aspektin politik, ekonomik, social, shëndetësor. Por edhe Shqipëria është një mundësi që shumica e qytetarëve evropian të investojnë, të punojnë, të shijojnë bukuritë e natyrës shqiptare, se jo edhe të jetojnë. Pra, ne jemi mundësi të njëri tjetrit. Por situatet e fundit, qofshin situatet jo të mira, qofshin ato të tërmetit, të pandemis, që shkonin për te i mundësive njerëzore, treguan që ne kemi nevoj për njëri tjetrin. Pra përvec se mundësi jemi dhe domës doshmëri për njëri tjetrin. Edhe qytet ynë, Vlora jonë e bukur, e kanë ndjerë mbështetjen e bashkimit e Europian në investime nga më të ndryshmet, për t'i rritur mundësit dhe për t'a bërë Vlorën ashtu si që tashmë ne e kemi vullosur që jemi mbretëreshën e turizmit shqiptar. Dhe përveç se mbështetjen zyrtare që ne kemi ndjerë në bashkimi Europian, kemi ndjerë dhe mbështetjen personale të zotit Luigi Soreca si ambasador, por edhe si një mik i mirë i shqiptarve dhe i vlonjatve. Sepse unë kam ndjerë sa herë ka qënë këtu, dhe vetë e ka pranuar që është ndjerë si në shtëpi, është ndjerë mirë dhe ka ikur me dëshirën për të kthyer. Atëherë në shenjë mirënjohje, në shenjë vlerësimi, për gjithë mbështetjen, Këshilli Bashkiak, me propozim të kryetarit të bashkisë, zotit Dritan Leli, në mbledhjen e datës 17 mars 2022, ka vendosur të japë qytetar nderi zotit titullin, pra qytetar nderi zotit Luigi Soreca. Për ta zyrtarizuar tashmë që ai të jetë një vlonjat i cili sa herë të rikthehet në Vlorë, siç ka dhënë, edhe do të marrë dashuri. Pra zoti Soreca, tashmë jeni një qytetar i qytetit të Vlorës, e cila do t'ju ofrojë gjithmonë 3D: diell, det dhe dashuri.
Atëherë un nuk pa zgjas, ftoj zotin kryetar bashkis, mikun dhe atë që na ka udhëhequr edhe në këtë vendim të fundit për ta nderuar zotin Luigi me titullin qytetar nderi. Atëherë përshëndetje të gjithëve. Ju falenderoj me zemër që u bët pjesë në këtë takimi ceremonial në hollin e bashkisë Vlorës. Falenderoj shumë Luigi Soreka që jeni sot si një mik dhe si një qytetar nderi i Vlorës. Në 15 korrik 2020 ju lançuat fushatën Europa është këtu. Europa është këtu. Ne jemi këtu pjesë e saj, pavarësisht se duke u përpjekur gjithë bashku të bëjmë më të mirën, duke konsoliduar çdo punë tonën, çdo përfaqësim tonin, që ti përkasim ashtu si gjeografikisht jemi familjes madhe europiane. Dhe unë jam i bindur që puna e gjithëve është ajo që është garancia për ta bërë këtë pas hap të madh dhe unë jam vlerësues pa fund për punën e këshilltarëve bashkiak të Vlorës, të cilët kanë qenë mbështetësit e mi në çdo punë që kemi bërë së bashku për ta bërë qytetin, për ta bërë Vlorën një vend më të mirë. Sigurisht, unë mendoj që çdo njëri nga ne në punën e vet udhiqet nga dëshirat, nga frymëzimi, por mbi të gjitha nga orientimet e duhura. Dhe mund të them me plot bindje që orientimet europiane të shqiptarëve, të vlonjatëve, të këshilltarëve bashkiak në këtë rast dhe të gjithë stafit të bashkisë Vlorës janë një garanci e madhe për aspiratën që ne kemi brenda vetes dhe për atë që duam të saksionojmë gjithë së bashku dhe ku kontributi juaj ka qenë i jashtëzakonshëm. Ju thatë pikërisht në 2020 në 15 korrik Europa është këtu, sepse vërtet Europa është këtu. Pavarësisht se vendimarrjet burokratike shpeshherë shtyn nga një sezon në tjetrin, nga një gjashtëmujor në tjetrin, nga një vit në tjetrin, sa që më duket sikur ajo historia që kam treguar kur inauguruam lungomarën në Vlorë, ku ishte komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn, dhe ku vajza ime vazhdon të ishte akoma e vogël dhe nuk kupton të ç'ishte Evropa, tani po rritet, po e kupton dhe po pret akoma që si baba i vet kur ishte student, që dilte në sheshe, kërkonte të rrëzonte diktaturën dhe të bërtiste e duam Shqipërinë si gjithë Evropa, unë dua që kjo të ndodhë përsëri. Do doja shumë që vendimarjet në vazhdim të jenë pro Shqipërisë, të jenë pro Shqiptarve, pro integrimit Europian të këti vëndi që ka pa fund histori. Unë kam djerë në bashkëpunimin e të gjithë tyre viteve, në personin tuaj, një personalitet të spikatur, me ndjesit veçanta, dhe mbi të gjitha një nga adhuruesit diplomat më të mëdhenj të Vlorës. Dhe vendosa që në kuadër të kësaj gjëje, në kuadër të çdo gjëje që ne ndam së bashku në gjithë vitet të punës tuaj, t'ju propozoja këshilltarëve bashkiak të qytetit të Vlorës dhënien e titullit qytetar nderi për ju. Me një vlerësim të veçantë për kontributin tuaj, për të gjitha investimet që kanë rendur në Vlorë në këto vite, për përkujdesjen e veçantë sigurisht në një nga veprat më të mëdha që është bypassi i Vlorës ku kontributi i Bashkimit Evropian është jashtëzakonshëm dhe që përmirëson dhe ka përmirësuar në mënyrë të ndjeshme infrastrukturën turistike të Vlorës. Ku siç e thami Gena, ne vlonjatët e kemi mbretëreshën e turizmit, po unë jam i bindur që edhe në mendjen tuaj do të ngelet mbretëreshë e turizmit. Gjithmonë në çdo takim privat që kemi pasur, më keni shprehur konsideratat më të larta për mikpritjen vlonjate, për kulinarinë vlonjate, për restorantet e spikatura dhe për vendet fantastike të historisë që ky qytet ka. Dhe unë kam menduar që të bashkë me të gjithë njerëzit, me këtë vlerësim, të zgjedhim tek ju një ambasador që nuk do të jetë më ambasadori i BE-s në Shqipëri, po do të jetë një ambasador i Vlorës, kudo ku do shkoj. Dhe unë për këtë dua t'ju jem
Mirënjohës të gjithë këshilltarëve bashkiak, qytetarëve të Vlorës, që vlerësuan në personalitetin tuaj, besuan në propozimin që unë dhash, dhe që nga sot Vlora ka një qytetar të një niveli që do ta dëshiron të ta kishte çdo qytet dhe që do të jetë në vazhdim një ambasador i mirë i vlerave të këtij qyteti. Faleminderit. Tani sipas protokollit, unë edhe Migena, sepse vendimarrjen e kemi të përbashkët, do t'ju dorëzojmë titullin e lartë qytetar nderi i Vlorës dhe pastaj do të jetë fjala për ju. Vendim numër 15 i datës 17 mars 2022 për dhënje titulli qytetar nderi i Vlorës zotit Luigi Soreka. Këshilli i bashkisë në mbledhjen e tij të datës 17/3/2022, bazuar në ligjin numër 139 të vitit 2015 për veçqeverisjen vendore, neni 8.2, neni 91.1b dhe 7a, neni 54.m në ligjin numër 112 të vitit 2013 dhe datës 4/4/2013 për dekorata titujt e nderit, medalje dhe tituj vendor të nderit në Republikën e Shqipërisë, si dhe në relacionin e paraqitur nga kryetari bashkisë Vlorë dhe me propozim të tij, vendosi t'i jap titullin qytetar nderi i Vlorës zotit Luigi Soreka, ambasador i Bashkimit Evropian në Shqipëri, me këtë motivacion. Si një personalitet i shquar i cili, me detyrën e ambasadorit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, ka kontribuar në procesin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, veçanërisht i spikatur është angazhimi i tij personal për miratimin dhe realizimin e projekteve të infrastrukturës në territorin e Bashkisë Vlorë me financimin dhe mbështetjen e Bashkimit Evropian. Për zbatimin e këtij vendimi ngarkohet Këshilli dhe Kryetari i Bashkisë Vlorë. Këshilli i Bashkisë Vlorës e ka për detyrën tash më ka ngarkuar kryetarin që do të dorëzoj titullin qytetar nderi i Vlorës. Sì, prego. Questo lo mettiamo qui. Oggi ho deciso di parlare in italiano. Non è, è la mia lingua ovviamente nativa, ma in questi 4 anni ho, per ragioni istituzionali ho parlato in inglese o in francese. Sigurisht që kjo është gjuha ime amtare, por për arsye zyrtare më është dashur që gjatë mandatit tim në Shqipëri të flisja ose anglisht ose frëngjisht. Visto che sono alla fine del mio mandato, purtroppo faccio un piccolo strappo al protocollo e parlo in italiano, valona poi. Po që me qënë se jam edhe në fund të mandatit dhe duke qënë se jam në Vlorë, atëherë vendosa që të aprish pak protokollin e të flasë në gjuhën time. Parlare in italiano valona è naturale. Që të flasësh në italisht këtu, pikërisht në Vlorë, është më se natyrshme. Come voi sapete, io sono italiano, ma sono anche napoletano. Si që dini ju, unë jam italian, po në fakt jam edhe napoletan. E sono cresciuto di fronte al mare. Dhe jam rritur për baldetit. Quando terminavo i miei compiti a casa per la scuola, scendevo giù al mare e rimanevo con i miei amici fino a sera. Pasi mbaroja detyrat e shtëpisë, dilja më vrap bashkë me miqtë e mi të detit edhe aty luanim deri vonë. Qui a Valona è come per me stare a casa, quindi. Këtu në Vlorë për mua është tamam sikur un kam qenë në shtëpinë time. Lo stesso sentimento di appartenenza. E njëjta ndjesi pra që un përkas këtij vendi. Non conoscevo Valona quando sono arrivato in Albania, ma adesso penso che sia parte del mio zemër. Kur erdha në Shqipëri duke njihja Vlorën, po tani është vërtet pjesë e zemrës time.
È una città piena di valori europei. Është një qytet plot vlera dhe vlera europiane. Ballona è Europa e quindi dico insieme a voi Europa është këtu sepse këtu është Europa. Dhe me qënë se Vlora është Europa, Europa është vërtet këtu sepse këtu është Europa. L'Unione Europea è presente in ogni angolo di questa città. Bashkimi Europian është i pranishëm në çdo cep, në çdo kënd të këtij qyteti. Ieri sera sono arrivato tardi, mi scuso per il ritardo, però ho fatto una lunga passeggiata sul lungomare e questa mattina la stessa cosa. Un brëm arrita vonë dhe vërtet ndjes sepse erdha vonë brëm. Megjithatë sot, po edhe brëm, edhe sot në mëngjes dola për xhiro tek lungomarja. Ed è stato molto bello per me essere fermato dalla gente di Vallona per dirmi in albanese o in italiano grazie per tutto quello che l'Unione Europea ha fatto per Vallona. Dhe ka qenë super kënaqësi. Vërtet që nuk e keni idenë sa mirë jam ndjerë kur kanë ardhur qytetarët e Vlorës gjatë kohës që unë ecja dhe më flisnin qoftë në shqip, qoftë në italisht, më thonin faleminderit për gjithçka që Bashkimi Evropian ka bërë për qytetin tonë. Credetemi che per un ambasciatore o per un funzionario pubblico questa è la gratificazione più importante. Më besoni kur ju them që për një përfaqësues të Bashkimit Evropian, por edhe për një zyrtar publik, kjo është ndjenja më e mirë që mund të kesh. Durante questi 4 anni io ho lavorato per la gente dell'Albania. Sepse gjatë këtyre 4 viteve un kam punuar për qytetarët e Shqipërisë. Ovviamente ho lavorato con il governo, ho lavorato con l'opposizione, con il Parlamento, perché questo è il mio ruolo, ma l'obiettivo era di aiutare la gente albanese. Sigurisht që unë kam punuar me qeverinë, me opozitën, me kuvendin e Shqipërisë, por objektivi im ama ka qenë që të ndihmoja qytetarët e Shqipërisë. L'abbiamo fatto dopo il terremoto, siamo stati vicini ai albanesi, l'abbiamo fatto durante la pandemia, lo stiamo facendo adesso durante la crisi della guerra in Ucraina. Dhe këtë gjë pra ne kemi qëndruar krah Shqipërisë në momentet e saj më të vështira, qoftë gjatë kohës së tërmetit, menjëherë pas tërmetit, po ashtu edhe gjatë pandemisë dhe po e bëjmë këtë gjë edhe sot me krizën e Ukrainës. Questi sono i valori dell'Unione Europea. Sepse këto janë vlerat e Bashkimit Evropian. I valori della solidarietà. Këto janë vlera si solidariteti. Dell'umanità. E të qenit të njerëzishëm dhe të gjendemi, pra. E dell'appartenenza. Dhe po ashtu të faktit që ne i përkasim njëri tjetër. Alla stessa famiglia. Të njëjtës familje. Albanezi, italiani, francesi, ukraini, siamo tutti una famiglia. Italian, francez, ukraina, si jemi të gjithë pjesë të njëjtës familjeja. Ja. Con lingue diverse, con colori diversi, con cucine diverse. Me gjuhë të ndryshme, me dimensione të ndryshme, me kuzhina të ndryshme, me ngjyra të ndryshme. Ma siamo tutti europei. Po të gjitha ma, në fund të fundit, jemi europian. Quindi io a Vallona mi sento a casa perché sento la lingua, ma è soprattutto una questione guardando negli occhi le persone di Vallona. Këtu në Vlorë vërtet ndjehem si në shtëpi. Kjo edhe për arsye të gjithçka, pra të faktit që unë vërtet ndjehem sikur i përkas këtij qyteti, po mbi të gjitha është ajo që kam parë në sytë e qytetarëve të Vlorës. Mi sembra di rivedere lo sguardo di mia nonna, di mia madre, di mio padre, di miei amici. Se më duket tamam sikur shoh vështrimin që më ka dhënë gjyshja ime, gjyshi, nëna, babai, miqtë e mi. Quindi inevitabilmente mi sento a casa, circondato dall'affetto di amici. Kështu që në mënyrë të paevitueshme ndjehem vërtet si në shtëpinë time dhe që jam i rrethuar nga miqtë të vërtet. Per me questo è un onore veramente che porterò con me dovunque andrò in giro per il mondo nel mio cuore. Për mua kjo që ndodhi këtu sot, kjo ceremoni, kjo ky nder që ju mbët është vërtet një nder për mua dhe do ta mbaj me vete kudo që të jem në çdo vend të botës që unë do të shkoj. E vi chiedo soltanto una promessa, quando tornerò a Vallona come un cittadino normale që kur të kthehem në Vlorë, si një qytetar i thjesht, e passeggerò sul lungomare, avanti e indietro, le vasche, që t'jem duke ecur në për lungomare, fermatevi e ditemi soltanto buongiorno Luigi. Ju lutem më ndaloni dhe më thoni vetëm mirëmëngjes Luigi. Shumë faleminderit, mirë pashim.
ambasciatore di parole.